bastante facă se chamando é uma pessoa de três que tinha um pequeno apartamento na Topolina para chusse um cidadão de três para vir um contrato de promoção e também um curso para um time que está a jogar não está de turismo și da, mai în control pe toți cine ce o să e calion, acum că de calion e în pe tine. De reserv, să-ți în județan, va să nu poți informațiile pe nevoște pentru că voi tot nu-i controlui. Aș mă fac o femeie, de ce o să ai în județan și ți ești de vede în cam vechi apartament, de fapt, prin urmă, aveți și zic godina și confiscuar, pentru și eu la apartament din tine. Eu nu trebuie să fie nimic, să nu am nimic flagrant de drept negociat în județan și nu vreau să te voi se po themi një ndërkuës mund të veprojë në Italinë apo në shkenjë të mjerës së ndërgjimit. Po ashtu e ndërruar një person që edhe fakti që pavarësisht se vetëm masa po themi shkenjës mundet një shka më shumë se 10% për investimin gjithë godinës, është një masë tërësisht të proporcionale, që shkenjë një 17 mika një të kushtë të bundës. E në në rastet e konfiskime, po themi në tretën penal, pra rastet e konfiskime në procese penale, si pas themi 36 të kodit penal, nuk kemi konfiskim të të gjithë pasurisë, por vetëm deri në dyerën e produkteve të veprës penale. Konsultim publik, që së nga në pikërisht, dhe të gjithë në aspekte, që janë të para lëguara në vëkëmën në mërkesin të në në ministrëti. Pra të gjithë atë në elemente të antikushtetueshmërisë, ka një përpjekër, ku në pikërisht në një projektisht, që në të qeveria në faqën të nëftime dhe konsultime dhe publike. Zakonisht e dërruar, faktën si që po kemi e mësuar nesë të dhe në pinë e parë juridik, dhe ligji pastaj të këtë mëja. Dhe në të mëtë dalë në zbatim, po kemi për ligji. Të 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 një shpyrë prapë, shka dalë në të mëja, dhe po përbishën të nëzirë një ligj, që po kemi të regullojmë aspektet anti kushtetuese të lokomës. Dhe të të zonë të relacioni, të se ne sigurisht të da praqesin pra në sertifikatë, ti kërç në relacion shpjetohet të faqë, pas si kemi bërë dushime ligjore, dhe shumë katalë dhe të të mëjë, për cilë dhe ligjin për të reguluar pasojën që të mëjë dhe të mëjë. Që që këtë aspekt në kërësimi tonë të tonë firma, shqecimi po temi që ne kemi ngritur para kësaj gjukatë, para kësaj gjukatë ndërruar, se përket antikushtetë të shpërisë të tja. Së fundi, se përket cënimi kriterë kushtetuese për nëzionë nga agarë e gjukatës kushtetuese, kam pikërisht që në djani të në nevojshme qeverisë që të regulohet një kushtetueshmërinë, sa pikërisht në këtë projekt ligj që dashë në për nëzionë për miratim. Për fundim ishte ndërruar në versim të gjithë argumentat për më sipër, pasi në versim e të opcionot, parim shkendes bëjkës i rëndisë e norma, në edhe ta për të dëmi fraksion 2 dhe i qenë gjashtu dhe kushtetuese, parimin darës të balancimit kushtetet për shtetet e njënë 7, për mjetë dhe të dëmi 2 kushtetuese, se në parazim, parimin parazis për paradik që njënë i të këmbjet, se në të drejta përmësi se drejta për të trejtë një gjorë, në edhe 21 dhe 22 kushtetuese, dhe shkepin për tjere kushtetuese për nëzirë në atër një gjorë, kërkojmë shkuqizimin e vendimit të mërtesin e të të nëmë nga 7.9.2022 për regla dhe procedura për konfiskimin për interes publik të djetën dhe për ka djetën që rritë të timi si të fakt në dushën në kushtetut në Shqipërisë. Ta të nërkuesit për bashkë. Pa thonë në fakt asë se që farë do e në Mirë, kemi qenë me zhvillimet nga gjykata kushtetuese, ndërkohë policia ka dhënë informacion në lidhje me gjendjen